Një hapje disa orë në ditë si fazë e parë e hapjes së orës ibrit. Kjo mund të jetë një nga opsionet që po shqyrtohet seriozisht në diskutimet mes qeverisë Kosovës dhe vendeve të Kuintit. Kjo lëvizje shihet si një kompromis mes dy pozicioneve diametralisht të kundërta. Në njërin anë KFOR-it që s'ka dhënë kurfar indikacioni të vendosjes së pranisë së tij mbi orën e ibrit, si dhe qeverisë kosovare për hapjen e saj dhe ka dhënë një fakt të kryer si çështje të mbyllur. Media në Kosovë ka provuar të marrë një konfirmim nga qeveria se apo diskutohet kjo hapje disa orëshe në ditë si fazë e parë, por nuk ka marrë as konfirmim dhe as mohim. Sipas këtij skenari, në vend të bllokadës së betonit në pjesën fundore të urës së ibrit, paramendohet të vendosen bllokada automatike që do aktivizojnë në nivelin e rrugës dhe do hapen apo mbyllen në kohë të caktuar të lejuar. Hapja e urës së ibrit nga qeveria e Kosovës, kujtojmë se gjeti rezistencë të madhe ndërkombëtare. E madje KFOR-i deklaroi se do të mund të merrte qasje vazhdimisht bllokuese nëse do të hapej ura pa paralajmërim. Megjithatë, duket se bisedimet kanë marrë një trajt tjetër, gjetjen e një mesi të ardhë. Kuinti dhe KFOR-i nuk janë shprehur kundër hapjes së urës, por vetëm për mënyrën e zgjedhur të qeverisë kosovare. Bashkimi Evropian beson madje se mund ta fusë atë në agjendën e bisedimeve në kuadër të dialogut Kosov-Serbi në Bruksel. Tonet janë prehur ditë edhe më shumë kur ambasadori amerikan në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka thënë se qeveria kosovare në plan të saj të hapjes nuk merr parasysh rreziqet që mund u kanosen ushtarëve të KFOR-it dhe atyre amerikan. Njëjtë tha dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, e cila me të pranuar raportin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për rrezikimin e jetës së ushtarëve amerikan, ngriti pyetjen se në interes të kujt është që polici kosovar dhe ushtari amerikan të konfrontohen ball për ball. Ish diplomati serb Zoran Milivojević ka vlerësuar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të vazhdojë me politikën e marrjes së veriut të Kosovës dhe mohimit të bashkimit të komunave serbe edhe në 5 muajt e ardhshëm, pra gjatë fushatës zgjedhore. Ura në Ibër tani është një çështje aktuale, por Albin Kurti do të përpiqet të rumullakos konfiskimin e pronës nga serbët dhe në të njëjtën kohë do të sulmoj arsimin dhe kujdesin shëndetësor për serbët. Në këtë mënyrë ai dëshiron që definitivisht ta largojnë nga rendi i ditës asociacionin, elementët kyç të së cilës janë arsimi dhe shëndetësia, vlerësoi Milivojević. Siç tha ai, Kurti sigurisht që nuk do të shkojë në zgjedhjet e jashtëzakonshme lokale bashkë me ato parlamentare. Udhëheqja Shqiptare në komunat serbe i mundësoj Albin Kurtit të shpronsoj institucionet serbe dhe të marë pronat. Prandaj, deri më nëndë shkurt, Kurti do të vazhdoj të rris intensitetin e masave që ka ndërma deri më tani ndaj serbe për të kompletuar shtetësin e Kosovës, deklaroj Milivojević dhe shtoj se lëvizjet të tila i solën Kurtit një vlerësim të lartë në mesin e votuesve. Nuk kam parë për shtypjen se qëndrimi ti për majorancën në parlament mund të lëkundet në zgjedhje. Nuk besoj në bashkëpunim e më të ngusht mes partive opozitare, as në veprimin e perëndimit që do të destabilizonte përfundimisht qeverinë e Kurtit. Interesi perëndimit është edhe konfirmimi i shtetësisë Kosovës, theksoi Milivojević. Diplomati serb beson se Kurti po ngutet edhe për shkak të zgjedhjeve amerikane. Albin Kurti nuk ka përvojë të mirë me administratën e Donald Trump, kështu që po nxiton të ndryshojë realitetin në terren në muajt e ardhshëm, veçanërisht në veri të Kosovës, në mënyrë për të forcuar pozitën e tij negociuese para vazhdimit të dialogut me Beogradin, që sigurisht nuk do të ndodhë para zgjedhjeve në Kosovë, potencoi Milivojević. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka zhvilluar një takim me kongresistin James McGovern. Takimi u zhvillua në Chicago ku Kurti po merr pjesë në Konventin Kombëtar Demokratike. Sipas komunikatës së qeverisë, kryeministri ka shprehur mirënjohje për kontributin e çmuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për pavarësinë dhe etapat shëndruese të Kosovës. Kurti insistuat në komunikatën e njohur kongresistin McGovern me progresin demokratik dhe ekonomik të vendit tonë në 3 vitet të fundit. Ai tha se rankimet ndërkombëtare të Kosovës qëndrojnë si dëshmi e pafuqishme e avancimit tonë si shtet demokratik. Sa ishtë si qeveri jemi angazhuar, maksimalisht në shpërndarjen e barabartë të zhvillimit tonë ekonomik të gjithë qytetarët. Mëtej, kryeministri shtoi se kjo përfshin edhe përkrahjen për të theksuar për integrim për gjitha komunitetet, edhe përfshirjen e tyre brenda sferave të jetës shoqërore si në aspektin ekonomik, po ashtu dhe në atë institucional. Në kuadër të disa premasave politikave të ndërmarra nga qeveria, ai përmendi ndër tjera ndërtimin e shtëpive për komunitetet jo shumicë dhe pilotimin e projektimit për edukim të përbashkët mes komuniteteve shumicë dhe jo shumicë.
Prezidentja e Kosovës Djosa Osmani ka thënë se shpreson që institucionet e drejtësisë do të jetojnë në ullësi rastin e vrasjes së një familjare të bashkëshortit të saj më datën 16 gusht në Ferizaj. Është raportuar se prezidentja Osmani ka pasur një urinë në lidhje me vepra për cilat dyshohet se i vrarit 89 vjeçari për dënimin e dy vajzave të mitura. Ajo ka kërkuar nga organet e drejtësisë që ta bëjnë punën e tyre, duke thënë se nuk ka pasur asnjë njohuri në lidhje me rastin. Deklaratat e mia publike si president dhe të presidencës së institucionit janë të qarta. Asnjë involvim, asnjë njohuri, as më pas ndëhyrje në institucionin e drejtësisë së Serbisë para mendoheni çfarë pretendimi. Të gjitha çështjet i kam sqaruar dhe një herë ju bëj thirrje. Të gjitha organeve të hetuesisë dhe drejtësisë që ta bëjnë punën e tyre në mënyrë të pavarur. Prezidentja e Kosovës Djosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti janë në një linjë sa i përket asocionit. Të dy deklarojnë se Serbia ka hequr dorë nga marrëveshja. Lidhur me këtë çështje, liderët e vendit janë pyetur të hënë në intervista të ndara, Osmani në Radio Europa e Lirë dhe Kurti në Zërin e Amerikës, se i përket dërgimit të draft statusit të Bashkimit Evropian për asocionin në komunave me shumicë serbe. Për shqyrtin gjykatën kushtetuese, Osmani tha se nuk ka hezitim.